O shinëm ka të të bash, a qoni të ndrysi qona? Gjërë zorë spas, ka të shumë anjo, qonë me halda në bash, a? Zorë spas, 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 Klipu video kësh i lëlen me stasi Dino Production o krawa da laj qagar Amsterdam. Rasa dështë. I qagë më zarë nashat i khoshu i të shahiri vë tuana avazë kësh i vë blimur gira o mjë adjati. Zor qaka, desh khosh. Desh khosh, senario ki zor zor kare ki juana ka gojin. Hiva darëm harua kare ki juan bëme në lëlej khalku. Mawe ki zor ish akidem hamu qawari au kare nëjë të obun. Senario ki që bojdanë e u awë ki ek përseri të rëm heja. Kari klip, bërdevam e bi lësër klip këdëm bo gorani kanët. Ja khot, hazda ki jare harua mawe au kare bëme në. Inshallah, inshallah, nga në kërën dole në projë ma heja që më bërhen një këtër më baba ta. Pëkëmër shifi këmë, inshallah. Bëllë një shumë geografian e më lërë, ka qarë i kari, gjuan të në bashkër vëmë. Inshallah. Bëllë, kakë o zhinë, më kate u bashkë? Kakë o zhinë, më kate u bashkë? Kurbanë vëmë, kakë o zhinë? Më sërë ta pyrës bëjmë kare, gjuanë, li e këmu, qëmë përsejare këmë e? Gjani, më tërmë. Përsejare e këmë më mbritje lëvej ka gjenabët, am karet boa batakhiri blau kërde, va? Ama jek. Përsejare duhe më mbritje lëvej ka barasti, to dahenanët kërdua. Lëbër e oj lëna u klipa këja, jani kontrole këtë bëkare na u ku majk. Bo, saf lëve në bu, këz lëve në bu. A. Bale, awaj ba, wala një qëri gjonë në mund gjagërë më bojë këmë. Awaj sinario që dërgjë në dajnë, awaj sinario që i vëdërgjë në një. Bala më rapërësisht të këmë, bala më të lakë u shte që janë që në lejë sade u shte që i gjonë më bënaj këmë. Boja, ka sinario ka në shani më nërë, për bashkë në zorë shte që i gjonë më. Masalej të arkir kërë në kështë, karar bu lë, Bëllaj në rëzhek doj falinë, dhe rëzhek doj falinë, bëllaj në të mëhoj kam e këtari i vidu kamëri ma bu, bëhoj e wa të akhir bëmë ndajt e vëzdën dhe rëna mu gjokëtanë të kam, ju a ma e në atë kim qawarani bë ka qawarani këtë duha. Ba shë o zhinë gjane, o kontrol përsiare që janë e bëto, to badëllë në o klipa ka ja bëllokati ka tasyrë të anë kërë badëllë pëjwëz vë i pëjwëj? Yani ta agaule hamushtakani blokatea? Ah, blaj tenali, nazam. Ma bas tmoja, kontrole ka vdes to uçi marke evu. Na reklama, ta reklama mnu. Afarim nana ayti ki ragad nazane. Basha. Kaka. Akjani regali. To esta barasi përsëri gjelaj havadarani origjinë uzada hatu. Briari au dawa bek jari bashuri Kurdistan ba çebialli. Bale. Basha. Lera havadaran alen yan Avrupa ya havadarani origjinë uzat. Aha, wala yo zani ki kursa bali min havadar kanım kursoye. Balan mesela bu barlayın Avrupa olur. Diğerimiz çağırlar yolları alalım. Kabul etmeye de zaten gitru çağırlar yani yolları alalım. Bakalım ki de olalım ben ama. Fiyat hoş da millevizdom programı ile kari hünev. Yani yuvana da böyle bacayan bir alım alabiyat. İnşallah levizdom programı ile kari hünev ya kharigam. Akhirna. Ye havadaran alaya debi ye çeşen halp jeri. Ya Avrupa. Ha ba dunyayı havadaran. Dunyayı geografi kom. Ey kavata havadaran ala orijinal uzarlar şöyle bir emaj debi legal koy baba. Ne? Allah hizmet yani. O hamat yokana götür ata. Ba kurum am hamo vize ile şu deni. Ka gojum ka. Ba kota fırsiyari hoşum. Bu presama veka au klipe Süleymani var ham hatiyon ya la hauler.
اول او کنش نخی لشاری سلیمانی کردن ادی او خاتونه که دقلتا یکم جاره با کاری در کوتون نواندن لقلتا یان پیشتریش کاری کردو لبوارا با والله یکم جاره با منتظر کنز با والله ایزور نخوش باش لیره اشتک ما پیشکش کن باشا اورجینوا بینران و با کومنتیش بشدارن لگل مانا پیان خوش کوپلی گورانی من پیشکش کی با پروگرامی نیت گرام و شاشو جوانکی نیت تی وی و بینرانی نیت تی وی و هوادارانی اورجینو زاد هر استا شتک من دوی گورانی کی تایبت با لایف بس پاسو با لایف پیشکش من که بچه هم بچه هم حسان تو گورانی که بطه هم والله شاشش بیا شتی چی خوش بیا لسناب چت پوست کم اخت وان حزیل ارس نفتاف واز دگم بسرت چا وان حزیل او گورانی یلا دوشکا وکم یار دوشکا وکم کام یا تاش وان بریاد دا بینا کام نا گورانی ولا بسنیت گراما بس گورانی بسر نیت گراما بینا نیت تی وی او هواداران اورجین نوزاد بزانین هر استا ام بلبله چون اخوینه ای بسر چا بسر ای او چا ود نیش چا کاند گشپ مانجی بری کنداری سال دو بومن یاری مجلائی به زوارا حوری برمار دگاری حوری برمار دگاری سنجوانا چاری ساری مجلائی به زوارا تنجیری یان هناری او گورای بو ندگرم بو یعلم بیادگاری بو یعلم بیادگاری زور سپاس نوزادا پیاوی چی زور نزداری پیاوی چی زور نزداری سلامتی سورانا کوری چی زور عیاری تای بد بو نیگر خانا نزانم چی که باشد دلم زور سپاس با دست خوش که اوشین جانم ایش مانم آلا کتا ایوی رای پیروز بایی دوباره بیوی سرکتونو کاری باشتر و جوانتر ریگت کراوا بی و درگت کراوا بی ایشالا لپلی برستر و باشتر آبد بینیم زور سپاس خوشحال بوم دستان خوش به هر بیشین سر دو سپاس کاتی که خوش با تو چاوره کاری جوانتو رو بر همی جوانتو